Në Islam, durimi, i njohur si sabër, është më shumë se një cilësi. Vlera e tij del në pah në kohëra të vështira dhe lidhet me premtimin për shpërblim nga Allahu. Ulemat e Islamit e kanë përkufizuar durimin një virtyt i lartë moral, i cili të ndalon nga veprimi i gjërave të pahijshme dhe atyre që s'duhet. Tjetër mendim apo përkufizim është ai që durimi është ai virtyt i cili të të shtyn ty dhe të përballesh me sfidat dhe vështirësitë e kësaj dynjaje pa u ankuar dhe pa shprehur ligështi. Durimi në aspektin islam është i përkufizum me një vlerë të madhe tek shpërblimi që ka përgatit Allahu subhanahu wa taala për sabërtorët. Allahu xhelle xhelalu në mbi në 103 vende në Kur'an e përmend fjalën sabrit, durimin. Dy janë çështjet kryesore. Njeriu me u rujt prej ndëshkimit të Allah subhanahu wa taala nëse ai nuk ban sabër dhe e dyta që është shumë e rëndësishme, ai të shpërblehet për sabrin që tregon nëse ai është prekur në nga një smundje apo ndonjë fatkeqësi apo ndonjë ndodhi që i ka ndodhur në personin e tij apo të afërmin e tij apo në familjen e tij apo në ndërtesën e tij, në tregtinë e tij, në çdo gjë që mund të ndodhi njeriut një sprovë, nëse ai arrin të baj sabër, do të shpërblehet nga Allah subhanahu wa taala për durimin e tina. Dhe kjo gjë nuk tregon gjë tjetër vetëm se rëndësinë e madhe që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë durimit dhe se njerëzit duhen ta kenë këtë virtyt të lartë në vetet e tyne. Shpërblimi që Zoti ka përgatitur për ata që durojnë është një burim shprese që ngushëllon zemrën dhe ngjall besimin për të vazhduar përpara. Kjo dhuratë, që vetëm Zoti mund të ta ofrojë, është një premtim që shpërblen çdo përpjekje të sinqertë. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në një ajet, Inna Allaha ma'as sabirin. Kjo Allahu është me ata që durojnë. Pra tregon se Allahu i don ata njerëz të cilët bëjnë durim dhe është me ta. Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër thotë, Wallahu yuhibbu sabirin. Allahu i don njerëzit të cilët bëjnë durim. Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër i këshillon njerëzit dhe i urdhëron që ata me ba durim. Ja ejuhalladhina amanu sbiru wa sabiru. O ju të cilët keni besuar, bani durim dhe kurajoni tjerët me ba durim. Inna Allahe ma'as sabirin. Ky ajet kuranor është shpresëdhënës. Ky ajet kuranor është që ne na jep sihariq. Ky ajet kuranor ne na ne na ngroh zemrën tonë dhe na ban dhe na shton edhe imanin më tepër se të jetë Allahu me mu dhe me ty dhe me gjithsecilin prej njerëzve që sprovon këtë dynja, kjo tregon që është mirësia e Allahut subhanahu wa taala me ne në çfarë do lloj sfide dhe çfarë do lloj sprove që kemi. Pra kjo ajet kuranor ne na shton sabrin. Po kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith, ai i cili don me duru dhe bën durim, Allahu subhanahu wa taala i bën të mujtun që ai me ken prej durimtarëve. Dhe nuk ka dhuratë tjetër më të madhe që robit mundet me ju dhanë dhe më të mirë se sa durimi. Sabri nuk është thjesht durim, ai është një angazhim i thellë për të ruajtur paqen dhe shpirtin e pastër. Edhe në momentet kur bota duket e mbushur me turbulenca. Durimi është një akt besimi, një mënyrë jetese që na fton të përballemi me çdo vështirësi, me një zemër të paqtë dhe besim të palëkundur në drejtësinë e Allahut. Që njeriu në këtë jetë jeton i gëzuar, jeton i lumtur dhe Allahu xhele xhelaluhu nuk na ka lanë pa një argumentim madhështor, sepse Allahu subhanahu çka thotë, gjithçka çka ju ju godet, si e mira, si e vështira, ato janë të shkruara tek Allahu në Lauhin Mahfuz. Dhe ju as mos u as mos u pikëlloni për çka ka kalu, pra për fatkeqësinë që u ka godit, për zjarrin, për humbjen, për stresin, për gjithë, mos u merrni me atë, po të njëjtën gjë edhe mos u gëzonu për atë çka ju t'ju vin përpara, sepse gjithçka është e caktuar prej Allah subhanahu wa taala. Ky sabër, ky sabër nuk mund të nuk mund të kuptohet, pa ky durim nuk mund të kuptohet dhe nuk mund të mësohet dhe nuk mund të jepet fryti i tina përveç se nëse njeriu ka besu në Allahun xhele xhelaluhu. Dhe nëse njeriu nuk e ka kuptu çështjen e durimit qysh në vëzhdinë e tij. të hijshme. Pra, duhet të mësohet njeriu qysh në vogëli për çështjen e durimit në çfarëdo lloj situate që mund të ketë njeriu në këtë dynja. Këtë dynja robi do përballet me vështirësi edhe halle edhe derte. Nëse robi duron edhe bëhet prej durimtarëve, Allahu subhanahu wa ta'ala ia qetëson zemrën e tij. Njeriu në këtë jetë përballet me sfida dhe vështirësi të ndryshme. Durimi aktiv është ai durimi i cili robit i jep kurajën për me vazhdu jetën e tij dhe mu përball me këto sfida dhe vështirësi që ka. Ndërsa durimi pasiv është ai durimi i cili e dekurajon, e demoralizon, e mbyll në vetvete dhe Allahu na rujt mundet me e kalu dhe deri në depresion. Myslimanët e përdorin sabrin si një mjet për të kaluar çdo sprovë që jeta i sjell, qoftë humbje, vuajtje apo mundim. Ai është një burim force që i ndihmon ata të ruajnë besimin edhe kur çdo gjë duket e humbur, sepse e dinë se Zoti është gjithmonë pranë. Kjo dynja është e mbushur plot e përplot me sfida, me sprova, me ligësina, me humbje të afërmve, edhe jena përballë, jena përballë në këtë dynja, sepse jeta është begi e gjatë, dhe jemi përballë me, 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 me sprova të ndryshme, por ajo që na ka ba të jemi ma të fortë, Ajeti kuranor, cilin thot, thot Allah subhanahu wa taala, "Wa bashiri sabirin", jepu myzhde kujna durimtarëve. Për çka? Të cilët nëse i kap një fatkeqësi, thonë këtë shprehje, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Të Allahut jena dhe tek Allahu është rikthimi ynë. Pra ky ajet kuranor ne na ka ba që të jemi ma të ma vigjilent tek çështja e sprovës që i kena pas ballë për ballë. E sprovat janë të shumta, me ndrrimin e jetës të të afërmve tonë, prindit tonë, vllaut tonë, e njerëzve të afërm, me thanë, ne jemi ndi, jemi, se njerëz jemi edhe ne, edhe ne jemi lodhë, por se ajo që është shumë e rëndësishme që e kemi kalu sprovën me çka, me ajetin kuranor që Allah subhanahu wa taala na ka, na ka dhanë këtë myzhde duke na thanë. Njeriu kur përballet me sfida edhe me fatkeqësina, dy rrugë ka. O do duroj dhe do shpresoj tek shpërblimi i Allahut subhanahu wa taala, pra tek durimi aktiv të cilin e cekëm më përpara, ose do jetë prej atyre personave të cilët do shprehin pakënaqësi dhe do fillojnë edhe mendojnë se Allahu subhanahu wa taala domethënë pse e ka sprovu këtë njeri, do mendojnë pse Allahu subhanahu wa taala domethënë ja ka çu vetëm këtij këtë sprovë, po pse po njerëzve të tjerë, pra do mendojnë keq për Allahun. E kjo është ajo e cila domethënë ja e bën atë të hup dynjan edhe ahiretin. Ndërsa kur e mendon se është sprovë prej Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu ka dashur mirë për të dhe bën durim, atëherë kjo ja qetëson zemrën, ja qetëson mendjen edhe e bën me hec përpara. Jepu myzhde durimtarëve, sepse Allah ka përgatitur xhenet për sabërtorët. Njeriu është shpesh në një udhëkryq dhe beteja e tij më e madhe është ajo që ndodh në shpirtin e tij. A do të durojë dhe a do të dalë fitimtar, apo do ta lejojë veten të humbasë në përpjekjet e tij? Po, durimi, ulemat e ndajnë në tre lloje. Durim për ibadete, durim ndaj harameve edhe durim ndaj fatkeqësive të cilat të njerëzve ju ndodhin në këtë jetë. Pra një robi don durim për me realizu ibadetet që bën, sepse nuk është kollaj, sidomos në këto ditë të, të ftohta dimri, mu çu në sabah, me lanë dyshekun e ngrohtë, mu çu me marrë me, me abdes, ndoshta me ujë edhe, edhe të ftohtë, pra me e prish gjumin e natës për me e falë namazin e sabahut, pra ai don, e, don vullnet edhe don kurajo për me realizu këtë gjë. Po kështu kur ndodh haramet, ndoshta nganjëherë domethënë dikush të ofron një ryshfet, ndoshta ndonjëherë dikush domethënë don me dëgju diçka që s'duhet apo don me pa diçka që s'duhet, e në këtë rast pra muslimani e step veten e tij. Pra durimi është ai i cili e ruan muslimanin edhe në kryerjen e urdhëresave, porse edhe e ndalon nga e keqja. Ne kemi një rast shumë madhështor i pejgamberit alayhi salatu selam me një gru të cilën pejgamberi alayhi salatu selam e gjeti duke vajtu mbi varrin e foshnjës së saj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të qetë e porositi duke thënë kije frikë Allahun dhe bëj durim. Kjo gru pa njohë se kush ishte, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kthehet menjëherë dhe i thotë që çka që të duhet ty, ty s'të ka godit ai që më ka godit mu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. e vazhdon rrugën e tij dhe shokët që ishin me pejgamberin alejhi salatu selam po i thonë ai ishte i dërguari i Allahut. Ajo menjëherë nga kur e dëgjoi që është pejgamberi sallallahu alejhi selam, asaj sa s'i ra vdekja, sepse përgjigjen që i dha pejgamberit alejhi salatu selam, ajo e ndjeu veten shumë shumë të ulët para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe menjëherë vrapon tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te shtëpia e pejgamberit alaihi salatu wasalam dhe hyn dhe shef që pejgamberi s'po ka roje. Pejgamberi nuk po ka njerëz që po e rrethojnë. Një shtëpi e thjeshtë dhe një person i thjeshtë. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, unë tash po baj sabër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka i thot? Innema sabru fi sadmetil ula, vlera e durimit është në momentin kur të godet. Në këtë rast kuptojmë shumë gjana madhështore nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në radhë të parë mënyra e komunikimit me të tjerët, mënyra e komunikimit me të tjerët. Paraqitja, paraqitja e çështjes tek të tjerët në mënyrën më të mirë e ma. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i tha o ti çka po ban, i tha ki frikë Allahun dhe bëj sabër. Në në pjesën e dytë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po jep një mesazh më madhështor. Cili është ai mesazh? Mesazhi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në këtë rast është që vlera e durimit është në momentin e parë kur ti goditesh. Ne në jetën e përditshme përballemi edhe me njeriun e ditur, por edhe me injorantin. Përballemi edhe me njeriun e sëmurë, por përballemi me njeriun e shëndoshë. Përballemi edhe me njeriun i cili është edhe me fizik, por i cili është edhe i smur. Përballemi përballemi me njerëzit nga nga, nga kategoritë më të ndryshme që mund të jenë njerëzit në faqen e kësaj toke. Nëse ne nuk e gjejmë mënyrën, mënyrën e komunikimit me ta, mënyrën e shoqërimit me ta, mënyrën e shprehjes me ta, atëherë nuk ka vlerë sabri që e, duam ta dua ta ta duam ta transmetojmë tek të tjerët. Njeriu duhet të gjejë edhe mënyrën, edhe mënyrën e sabrit, shprehjes së tij para të tjerëve. Në radhë parë vetveten e tij, në mimikën e tij, në të folën e tij, në buzëqeshjen e tij, po edhe në paraqitjen e tij që t'ua fitojë tjetrit zemrën, aq na ka diktuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për çështjen e buzëqeshjes tek fytyra e tjetrit, sa që ka e ka e ka tregu që njeriu nëse buzëqesh para të tjetrit është sikur i ke dhënë lëmoshë. E kjo është një prej veprave që e mëson njeriu nga sabri. Të durosh nuk është shenjë dobësie, por forcë shpirtërore. Ai që duron, tregon nder dhe përulësi ndaj Zotit, duke pranuar që gjithçka që vjen prej tij është e mirëseardhur. Njeriu në këtë dynja përballet me njerëz, me raste të ndryshme dhe shpeshherë njeriu nëse arrin ta mbajë për vetveten e tina e, zemrimin, kjo është një mirësi e madhe për të dhe kjo është do një vlerësim i personit në vetveten e tina për karshi njerëzve të tjerë, sepse ti je tu bë një durim për cilin ti në të njëjtën gjë edhe merr shpërblim prej Allahut për të, por edhe para njerëzve dhe para të tjerëve tregon që ja, kjo është shembulli, kjo është njeriu sabërtor, kjo është njeriu durimtar dhe kjo është Kjo është çështja që ne na kërkohet në këtë në këtë dynja. Zoti premton se pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Duke ditur këtë, njeriu pret me durim që të kalojë vështirësia në të cilën gjendet, sepse pa dyshim, pas çdo stuhie do të vijë një qiell më i pastër dhe pas çdo dhimbjeje, një paqe më e thellë. Me me vështirësinë është edhe lehtësimi. Allahu subhanahu wa taala e ka përsërit dy herë këtë ajet, por se vështirësinë e ka përmend në trajtën e shquar, ndërsa lehtësimin e ka përmend në trajtën e pashqume. Edhe në gjuhën arabe, kur një diçka përmendet e përsëritet në trajtën e shqume, ajo tregon veç një herë. Ndërsa kur përmendet në gjuhën në trajtën e pashqume, ajo tregon vazhdimësinë e saj. Pra domethënë herë pas here. Pra sa e një vështirësim, por se lehtësimet janë të mëdha. Pra mas çdo vështirësie robi e gjen gjendek prej lehtësimeve që Allahu subhanahu wa taala i bën këtij njeriu. Ajeti kuranor tjetër thotë Wa la in shakartum la zidannakum. Nëse ju më falënderoni thotë Allahu xhele xhelaluhu, unë jua shtoj mirësitë e mia përmbi ju. Pra shi subhanallah. Në këtë moment njeriu kur sprovohet, ban sabër për atë çka i ka ndodhur dhe i falënderon Allahu subhanahu wa thotë elhamdulillah. Prej Allahut ka kjo çështje. E Allah tash gjithçka. Çka ka ngel është Allah dhe çka ka shku prapë është Allah. Dhe thu elhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ka e, e shton mirësinë e tij përmbi atë person që thotë elhamdulillah. Në një botë që ndryshon me shpejtësi dhe ku sfidat janë të pashmangshme, sabri mbetet një dritare drejt qetësisë dhe rezistencës shpirtërore. Përmes durimit, myslimanët gjejnë fuqinë për të përballuar jetën me premtimin e një të ardhmeje më të mirë nën udhëzimin e Allahut. Lidhuni me Zotin. Rinia ka nevojë t'i kthehet besimit në një Zot, rinia ka nevojë t'i kthehet dijes, kulturës, t'i kthehet besimit, besimi i cili as edhe një herë nuk e humb poseduesin e vet. Njeriu që ka besim, kurrë nuk mund të jetë, do thënë, i humbur. E kjo është një thirrje për të gjithë të rinjtë, po për të gjithë njerëzit që t'i kthehen besimit, sepse aty do të gjejnë atë çka ju mungon në jetën e tyre të përditshme. Me besim arrin gjithçka. Sabri është më shumë se një shpërblim, ai është një rrugë që të çon drejt një qëllimi më të lartë, një lidhjeje më të thellë me Zotin dhe një përjetimi të jetës në një nivel shpirtëror që e bën çdo moment të vështirë të kalueshëm me dashuri dhe shpresë.